Përshëndetje nga Barcoleta. Nga Barcelona. E, nga Balona, thash dhe unë. Moj, e ke mendjen këtu? Po, dy pjata të dashurura. Pata. Ah, se më duke si rosa. E ha, Pritër, e pse u mërzite? Se më lodhe. Mirë, hajde flasim për futbollin. Hë, Messi mes Barcelonës e ka shtëpinë? Se di. Ah, po i them ndonjëherë Messi Messit? As këtë se di. Po mes Messi dhe Ronaldos, kush është më i miri, Neymari apo Antonio Banderas? Ah, gatë solla në Barcelonë. S'më solle ti, më solli agjencia 224 Travel. Agjencinë e porosita unë. Me që të vjen dorë të porosisësh, më porosit edhe një ujë se po pijet buk. E ha. Qa kere? Po më lëre ha të shijoj Barcelonën. Po ti s'po e ha Barcelonën. Boll, hajde ikim në hotel. Bibliotek vazosh s'kisha parë ndonjëherë. Që hoteli në Barcelonë gja nga si shtetit. Po që isha bashur? A bazhur. E. Që është telefoni? Alo? Është tharëse. Oh, shiko, pas ka govat për të larë rrobat me dorë. Është vask, do lahesh. Jo, se s'di not, kam frikë se mbytem. Prit mo, ej. Ku po shkon? Në Antalja. Me këmbë? Jo, re, me 224 Travel. Po pse nxiton? Se tani gjen paketa me çmimet më të mira. Super, do ikim me charter. Po ata që ikin me charter janë të chartuar? Jo, janë të privilegjuar. Po unë jam e privilegjuar? Je. Po unë e di që jam nga Lushnja. E ha. Pritër, na.